3-3-4-8-7-5-7-6-7 plus 3-3-4-8-8-10-10-0-1. Mirë mbrëma. Mbrëma. Kush na thret? Flamur dhe Podujevës. Flamurin nga Podujeva. Po si o Flamur? O super. Ti e Flamuri Kuqezea, Flamuri... O, ne jam Flamuri i Republikës Kosovës dhe jam Flamuri Kombëtar Shqiptar. Ok, të dy atë bashka. A, bashka, a. Në Flamuri Kuqezea, i dhe jeme këtë të vëdetash. E sakte, e sakte, e sakte. Se kesh të dosht me thonë Flamuri Lara, Lara, po nuk e dija. Së shgolle, se dhe këta që i ka nejtë Lara, në orë, ta shpirin ka ditën. E, kam parërsysh. Kush ishte presidenti me i mirë? Ibrahim Rugova, ati vetë e jaga, ashtë më thonë që i Vjosa Osmani. O, një ashe me ka po nunga veç. E kam parasysh votën. Okej, okay. Kush ka qenë kryeministri më i mirë? Lezim për e Kosovës, Hashim Thaçi. Okej. Okay. Këtë do t'a votoje në zgjedhje dhe pse pikërisht për PDK-n? A, që të PDK-n? Ai, marri. Falë, Lapi. Falënderit shumë. Plus 3-3-4-8-7-5-7-6-7-7 dhe plus 3-3-4-8-8-10-10-0-1. Mirë mbrama! Ma? Thirja, kush në thret? Sadria Bimineni. Po si o Sadria?